Po për fatin e keq në luftë janë zhduk. Vaj, tash po m'doket shpenzime ma të mëdhaja, po qef ma pak. Tani veç parja. Tash veç me pare. Unë s'muj me i dhanë vlerë këtyne. A njerëzit i kanë gjujt, për gjallë të emën këto nuk shiten. Me që diskutu pak edhe për nuset, edhe për traditat, kështu të dasmat. Që kujton ti dasmën tane? A e ke pas kështu me këto veshje tradicionale, apo Po, ke arrit këtë? Po, e kam pas me qëtë vesh, po për fatin e keq në luftë janë zhduk, e pa të shoqën tani, qysh, si gjithë, shtillët, di qysh. Që po do tash dasmat këto, Dasmat, tash moderne që janë bo ma shumë, mi krahasu. Dasmat moderne, vaj, tash po m'doket shpenzime ma të mëdhaja, po qef ma pak, qef ma pak. Për para kemi ban shpenzime, një javë ditë kemi mbledh bija me kerre, me kuaje, me asi një javë ditë. Kanë gatu gratë e lagjës, jo pronari që ka pas darsme, po gratë e lagjës kanë ndihmu atëherë. Do më thonë, jemi kanë aja e vullneti ose uniteti i njerëzve u kanë ma i mirë, tani veç parja. Tash veç me pare. Nuk ka ma kush që të nimon, ka një tash koha punës, pranverë, ndodhë me dek njeri, 7 ditë në parë në kanë nejt, ngelke njeri për mrapa, ndërkohë i kemi nimu kujshit, jemi qu mas panjes, i kemi nimu me mjelle, me livrue, ku ta di unë e punë që jenë kanë n'atë kohë. Gjithë këtë mini muze që e ki ti, ki këto veshje, cila është nashti më e veçanta për ty që kisha thonë një milioner me thonë se kisha shit? Për mu të veçanta janë gjitha, këto që i kam, janë gjitha për mu. Edhe janë të kushtueshme për mu, për marakli kushtojnë. Po une parës s'kam me ble, thash edhe parës. Edhe tash, une s'muj me i dhanë vlerë këtyne. A njerëzit i kanë gjujt, i kanë, ju kanë met në për shtëpia, baja nej, baja nej, kanë maru shtëpia të mira, kanë asi, edhe i kanë gjujt këto. Do më thonë, për dikon ka vlerë, për dikon s'ka. Kujt keni mi janë trashëguar që këtë vend? Që ka me Po marrë, që shtu se ti une pas vizitor nashta? Pas arzët mi një djalë kam, edhe pse s'jeton këtu, po shpresoj ta ketë vullnetin, a imponim së një bojnë, njerëzit kur po lypin ai sen diçka që po shoh të vjetra, për shembull, kjo kusinja e bakërt, është, me zërë e kom marrë njanit. Jo, ti ma nej mendon me shit për jetën teme, për gjallë teme, këto nuk shiten. A ku i di, nashta i mundën edhe me metë që shto shket. Po, si E për di. çka u përdor kjo? Kjo është kazan, kanë zi për para, gjellna kanë bo në përdarsme, në parasi, haranina, dikush kazan, dikush kështu që këtu edhe ky hekër është, edhe ky për votër është përdor, kur ka kanë pas votrën midis shtëpie, pa gjak, është asi, për mi gjujt drunt këtu, edhe mos me u zonë zjemi te janë djeg drunt, që kjo është.